Në vitin 2020, ekonomia e gjithë botës shënoi rënje për shkak të ndikimit negativ që dha përhapja e pandemisë në vitin e parë të saj. Sipas të dhënave të Instat, ekonomia e Shqipërisë shënoi rënje me 4%, por në paradoks me të dhënat e Europës në vend që të shpenzimet e familjeve shqiptare të uleshin, për shkak se ekonomia ra, ato përkundrazi u rritën. Në vitin 2020, ekonomia e Europës shënoi rënje me 6.4%, por ndërkohë shpenzimet mesatare të familjeve europiane shënuan tkurje mesatare me 8%, sipas të dhënave të Eurostat. Në Europë shpenzimet e familjeve shkuan në të njëjtën trajtore me zhvillimet ekonomike, ndërsa në Shqipëri ekonomia ra, por shpenzimet e familjeve për vitin pandemik u rritën me 1.5%. Sipas raportimeve të Instat, duke krahasuar me të dhënat e Eurostat, Shqipëria është i vetmi vend evropian që ndon se ekonomia pasoi rënje, shpenzimet e familjeve u rritën. Eurostat raportoi se në vitin 2020, shpenzimet e konsumit të familjeve në BE ulën me 8% në mënyrë të paprecedent krahasuar me vitin 2019. Në fakt, të gjitha shtetet anëtare të BE-s shënuan një rënje në shpenzimet e konsumit të familjeve. Ky është reduktimi më i madh vjetor i regjistruar që nga fillimi i serive kohore të Eurostat, dhe kjo ndodhi për shkak të efekteve të pandemisë COVID-19, masat e distancimit social, kufizimet e vendosura nga qeveria për lëvizjen e njerëzve dhe aktivitetet ekonomike jo thelbësore, ndikuan rënë shpenzimet e konsumit të familjeve. Sipas të dhënave të Instat, në Shqipëri shpenzimet mesatare mujore për konsum për një person të përbërë mesatarish nga 3.6 persona ishin 83.475 lek. Vlerësimi i shpenzimeve mesatare mujore për konsum në vitin 2020 është 1.5% më i lartë se në vitin 2019. Në Shqipëri, sipas Instat, shpenzimet e konsumit u hudhëhoqën nga grupi shëndet me 28.0%. Instat raportoi se rritja e shpenzimeve për këtë grup erdhi nga rritja e lartë e shpenzimeve për vitamina gjatë pandemisë. Shpenzimet e bëra në grupin e restoranteve dhe hotele kanë shënuar rritje me 17.1% krahasuar me vitin 2019, rritje e cila ka ardhur se rezultati i rritjes së shpenzimeve për nëngrupet, qëndrime dhe shërbime për një natë në hotele, komplekse hotelesh, fshatra turistike, kampishe brenda vendit, si dhe shpenzime për ushqim të shpejt, përfshirë dhe shërbime taksi të ofruesve të ushqimit. Shpenzimet e bëra në grupin transport kanë shënuar një rritje prej 5.7% krahasuar me vitin e kaluar, rritje e cila ka ardhur kryesisht si rezultat i rritjes së shpenzimeve të nëngrupeve, shpenzime për qira të garazheve, hapësira të parkimit, si dhe shërbime taksi.